Gjykata speciale jep masën e sigurisë për dy vëllezrit Charla. Gjykata speciale ka rikonfirmuar masën e sigurisë arrest me burg për dy vëllezrit Elti dhe Clement Charla, të arrestuar 3 ditë më parë. Ata akuzohen për grabitjen në aeroportin e Rinasit në 9 prill të vitit të shkuar. Vëllezërit Elbasanas u arrestuan në një shtëpi me qira mëngjesin e së njëjtës në një vilë në qytet të Kavajës. Ndërsa vendimi i kësaj të shtunë është konfirmimi i masës së sigurisë dhënë më parë në mungesë menjëherë pas shpalljes në kërkim si autor të dyshuar. Vendimi i kësaj të shtunë ishte konfirmimi i masës së sigurisë së një viti më parë, kur u dha masa e sigurisë arrest me burg në mungesë në momentin që u shpallën si të dyshuar për grabitjen e bujshme të 4.6 milion eurove në Rinas. Burime policore thanë sot se në vilën ku kapën dy vëllezrit janë gjetur dhe një sasi e konsiderueshme eurosh. Rreth 150.000 euro u gjendën në vilën në qeret, ku fshiheshin dy të rinë nga Elbasani. Parat dyshohet se janë ato që u grabitën në Rinas. Policia vazhdon kontrollet në zonë pasi ka dyshime se ata fshehin dhe sasi të tjera parash që u vodhën në 9 prill të 2019 në Rinas. Në operacionin për arrestimin e dy vëllezërve u përfshin rreth 300 forca policore. Vëllezërit janë akuzuar për një sër grabitjesh me armë dhe dhunë në zonën e Rinasit dhe në aeroportin e Rinasit, informoi policia e shtetit. Operacioni u kryen nga Departamenti Policisë Kriminale, Forca e Posaçme Operacionale në Policinë e Shtetit, Njësia Speciale Fast Albania, Renea dhe Drejtoritë Vendore të Policisë Durrës, Tiranë dhe Elbasan. Gjithashtu gjatë këtij operacioni janë sekuestruar dhe armë zjarri e municione. Për grabitjen e 4.6 milionëve në pistën e aeroportit, në qeli ndodhen 7 persona, i cilësuar si Daja nga Kosova, Radio Hajdini, Elton Pikli, Renaldo Sulaj, Olton Veseli, Sajmir Cela, Alkon Bengasi dhe Hasan Kanaci, ndërsa i vranë nga shkëmbimi zjarrit me policinë, ditën e ngjarjes mbeti organizatori grabitjes, Admir Murataj.